një shtet i miri në Europë, me histori të trazuar për të cilën ka shumë për të thënë, dhe me një të tashme dhe të ardhme që aspiron Europën dhe për të cilën ka shumë për të punuar. Kosova ka shënuar në këtë 17 shkurt 15 vjetorin e pavarësisë, një përvjetori festuar mes tensioneve me Serbinë dhe përpjekjeve për arritjen e një marrëveshjeje për stabilizimin e raporteve me Serbisë dhe Kosovës. Por cilat janë zhvillimet dhe ngjarjet kryesore në raportet midis Kosovës dhe Serbisë që nga vitet 1990 deri më sot? Çfarë mund të themi për situatën politike dhe ngjarjet aktuale në Kosovë dhe nga ana tjetër, çfarë mund të themi për raportet dhe bashkëpunimin midis Kosovës dhe Shqipërisë? Pesëm dhjetë vjet pas shpalljes së pavarësisë të Kosovës, marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë mbeten të tensionuara, ndërsa Beogradi vazhdon të mos e njohë shtetësinë e Kosovës. Me luftën në Ukrainë që e thije në Ballkanin historikisht të trazuar, perëndimi po u bën presion të dy palëve të normalizojnë lidhjet për të zvogluar rrezikun e rishfaqjes së paqëndrueshmërisë në rajon. Ndërkohë, çështja e personave të zhdukur gjatë luftës në Kosovë vijon të mbetet një plagë për familjet e të zhdukurve. Viti 2022 nuk ka sjell asnjë tërëm mbi fatin e mbi 1600 personave të zhdukur, ndërkohë që Bashkimi Evropian është ai që ndërmjetëson dialogun midis Kosovës dhe Serbisë. Që nga përfundimi i luftës në Kosovë, Komisioni Ndërkombëtar për Personat e Zhdukur, Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit të Kuq, por edhe institucionet në Kosovë dhe Serbi kanë thënë se çështja e të pagjeturve është çështje humanitare dhe duhet të trajtohet në mënyrë të tillë. Ndërkohë që për familjarët e të zhdukurve, por edhe drejtuesit e Këshillit Koordinues për të zhdukurit dhe krimet e luftës, Serbia po vazhdon ta trajtojë këtë çështje si politike. Kosova doli nga lufta që mori fund me ndryrjen e NATO-s, me mbi 10.000 të vrarë dhe me rreth 6.000 të zhdukur. Një pjesë e madhe e trupave u gjetën në vareza masive në Serbi, ku ishin dërguar nga forcat serbe. Vareza më e madhe është zbuluar në vitin 2001, në Batajnica afër Beogradit, ku në terenet e stërvitjeve të forcave të posaçme serbe u gjetën trupat e 800 shqiptarëve të Kosovës. Por ndërsa flasim për luftën dhe fatet e mira shqiptarëve në Kosovë, cilat janë zhvillime dhe ngjarjet kryesore në marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë nga fundi viteve 1990 deri në 15 vjetorin e shtetësisë së Kosovës? Në shkurt 1998, guerilët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës nisën një kryengritje kundër sundimit represiv të Serbisë në jug të vendit, ku popullësia është 90% shqiptare. Në qershor 1999, pas një fushate 78 ditore të bombardimeve të NATO-s kundër ushtrisë serbe për të ndalur vrasjet e civilve shqiptar etnik nga forcat kundër kryengritjes së Beogradit, Jugoslavia e përbërë nga Serbia dhe Malizi nënshkruan një marrëveshje për të rreqjen e trupave dhe policisë nga Kosova. Autoriteti i kaloi misionit të ri të Kombeve të Bashkuara në Kosovë, UNMIK, dhe forcës paqëruese prej 50.000 trupa shtu dhe iqur nga NATO, KFOR. Në nëntor 2001, shënohen zgjedhjet e para parlamentare, të mbikëqyrura nga mbikëqyrësi kryesor i Sigurisë dhe i të Drejtave të Europës, OSBE, që quan në formimin e një koalicioni qeverisës gjithë partijak. Në shkurt 2007, i dërguari posaçëm i OKB-s, Marti Ahtisari, paraqiti një plan të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Europa për pavarësinë e mbikëqyrur, por kundërshtimet ruse, që mbështesnin refuzimin e Serbisë për të dorëzuar sovranitetin mbi Kosovën, bllokuan miratimin e Këshillit të Sigurimit të OKB-s. 17 shkurti 2008 është dita më e rëndësishme për shqiptarët e Kosovës, pas 28 nëntorit 1912, ditës së pavarësisë së Shqipërisë. Kosova deri tani është njohur nga 117 shtete, ndërsa njohjet e para ju bën në orët e para, në ditën e parë pas shpalljes së pavarësisë nga Mbretëria e Bashkuar, Franca, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Turqia, Shqipëria, Afganistani dhe Costa Rica. Dy ditë para se të mbusheshin 4 muaj pas 17 shkurtit të shpalljes së pavarësisë, në 15 qershor 2008, hyri në fuqi Kushtetuta e Republikës Kosovës, e cila ishte miratuar në kuvend në 9 prill, dhe që në nenin e parë përcaktonte se Republika e Kosovës është shtet i pavarur, sovran, demokratik, unik dhe i pandashëm. Flamuri shtetëror i Kosovës ishte shpalosur që në ditën e shpalljes së pavarësisë, në seancën solemne të kuvendit,
i cili në një seancë të veçantë në 11 qershor 2008 miratoi edhe himnin shtetëror të Kosovës. Pas shpalljes së pavarësisë, Republika e Kosovës ka vendosur marrëdhënie diplomatike me më se 90 shtete. Është antarësuar në më shumë se 60 organizata rajonale, europiane dhe ndërkombëtare. Ka hapur më se 40 misione diplomatike dhe poste konsulore dhe ka akredituar ambasador jo rezident në rreth 60 shtete. Vitet më të rëndësishme dhe më të suksesshme të Kosovës pas shpalljes së pavarësisë janë 2010-ta, 2012-ta, 2015-ta, viti 2016 dhe viti 2018. Në vitin 2010, ishin dy ngjarje shumë të rëndësishme drejt njohjes së plot ndërkombëtare të shtetit më të ri evropian. Legjitimimi i pavarësisë së Kosovës nga Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë në 22 korrik dhe rezoluta e 9 shtatorit e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, e cila me respekt e merr në konsiderat opinionin e Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtësisë. Kuvendi i Republikës së Kosovës në seancën e veçantë të datës 23 korrik 2010 ka miratuar solemnisht një deklarat, ku shprehte kënaqësinë dhe aprovimin për opinionin e Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtësisë për legalitetin ndërkombëtar të shpalljes së pavarësisë së Kosovës dhe zotohej për respektimin e tij. Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë kishte filluar të shqyrtoi legalitetin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës pasi Asambleja e Përgjithshme e OKB-s kishte miratuar një kërkesë të Serbisë në tetor të vitit 2008. Menjëherë pas këtij zhvillimi me rëndësi historike, në një deklaratë të anëtarëve të grupit drejtues ndërkombëtar për mendimin këshillues të Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtësisë, rikonfirmoi mbështetja e palëkundur për pavarësinë e pakthyeshme të Kosovës dhe bëi thirrje për njohje. Ne, udhëheqësit e popullit tonë, të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe sovran, theksonte deklarata e pavarësisë, e cila i shton të artës së botës një shtet të ri. I nderuari zoti kryetari i kuvendit, i nderuari president, të nderuar deputet, të nderuar mysafir, nderuara familje Jashari, e nderuar familje Rugova, faleminderit Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe NATO. Respekt. Tani, me lejoni që duke ndjerë rrahje të zemrës së të gjyshërve tanë, në veshët tonë, unë me nderin dhe privilegjin me të madhë, do të lexoj deklaratën e pavarësisë së Kosovës. Qeveritarët e Kosovës vëritën se pas kësaj dite, e ardhmja e Kosovës do të ishte e bekuar, një ardhmje për të cilën sigurisht ka ende shumë për të punuar dhe që qytetarët e Kosovës e shohin të mbashkëngjitur me Europën. Të mbledhur në mbledhjet e jashtëzakonshme me 17 shkurt 2008 në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë. Duke ju përgjigjur thirrjes së popullit për të ndërtuar një shoqëri që respektot dinjitetin njerëzor dhe afirmo krenarinë dhe synimet e qytetarëve të saj, të zotuar për të përballur me trashëgimin e dhëmshme të së kaluarës së afërt dhe në frymë të pajtimit dhe të faljes, të përkushtuar ndaj mbrojtjes, promovimit dhe respektimit të diversitetit të popullit ton, duke riafirmuar dëshirën tonë për të integruar plotësisht në familjen euroatlantike të demokracive, duke vërejtur se Kosova është një rast i veçantë që del nga shpërbërja jo konsensuale e Jugoslavisë dhe nuk është precedent për cilëndo situatë tjetër. Duke rikujtuar vitet e konfliktit dhe dhunës në Kosovë, që shqetësuan ndërgjegjen e të gjithë popujve të civilizuar, duke qenë mirë njohës që gjithë botës që ndërhyri me 1999, duke hequr në këtë mënyrë qeverisjen e Beogradit mbi Kosovën, dhe duke vendosur Kosovën nën administrimin e përkohshëm të Kombeve të Bashkuara, duke qenë krenar që Kosova që atëherë ka zhvilluar institucione funksionale shumë etnike të demokracisë që shprehin lirisht
vullnetin e qytetarëve tanë. Duke rikujtuar vitet e negociatave të sponsorizuara nga ndërkombëtarët ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, mbi çështjen e statusit tonë të ardhshëm politik, duke shprehur keqardhje që nuk u arrit asnjë rezultat i pranueshëm për të dyja palët përkundër angazhimit të mirëfill të udhëheqjes kosovare dhe rolit të rëndësishëm ndërkombëtar. Duke rikonfirmuar se rekomandimet e të dërguar special të Kombeve të Bashkuara presidentit Mahdi Ahtisaari të ofrojnë Kosovës një kornizë gjithëpërfshirëse për zhvillimin e saj të ardhshëm, janë në nivë me standardet më të larta evropiane për të drejtat e njerëzit dhe qeverisjen e mirë. Duke qenë të vendosur që të shohim statusin ton të zgjidhur në mënyrë që të jepet popullit ton qartësi për të ardhmen dhe të shkohet për tek konflikteve të së kaluarës dhe të realizohet potenciali plot demokratik i shoqërisë sonë. Duke nderuar të gjithë burrat dhe gratë që ben sakrificat e mëdha për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për Kosovën. Ne, udhëheqësit e popullit tonë, të zgjedhur në mënyrë demokratike, në përmjet kësoj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Pesëm djetëtori vitit që lam pas, mund të cilësohet si një ndër ngjarjet më të rëndësishme për Kosovën, pasi Kryeministri Albin Kurti, në emër të Republikës së Kosovës, i dorëzoi presidencës çeke të Këshillit të Bashkimit Evropian në Prag, aplikimin e Kosovës për antarësimin në Bashkimin Evropian. Kosova është e vëdihshme që ky nuk është proces se i mbushur me, i shtruar me lule, por është edhe projekt që kërkon punë, angazhim, mobilizim, konsenzus, dhe besoj që fakti se ka një përqindjet për krajës ka shtë të lartë të qytetarët e Kosovës, është një lehtësim edhe për qeverinë. Reagimet e para, fillestare, pas dorëzimit të aplikacionit, janë shumë afirmative, që nga Çekia, Republika Çeke, e cila ishte ajo që qëlloj në udheqen e kryesimin e bashkimit e Europian, dhe mirëpritë dhe përshëndeti idejën e aplikacionit, pastaj edhe vendet tjera të cilat e përshëndesin dhe një pjesë e madhe tyre prëntojmë se do të mbështesin aktivisht rrugën e Kosovës drejt bashkimit e Europian. Kjo si orientim, nuk ka munguar asnjëherë, më thanë edhe nga vendet, mos njose, janë deklaruar se mbështesin perspektivën evropiane të Kosovës. Tani kur flasim të njohja, aty e në disa specifikat cilat, besoj me kalimin e kohës, do të dalin, do të duken që janë të panevojshme. Në prag të vitit 2023, Qeveria e Kosovës themeloi Këshillin Shtetëror Organizativ për shënimin e 15 vjetorit të pavarësisë së Republikës dhe 25 vjetorit të epopesë së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kështu, festimet e këtij viti të përvjetorit të pavarësisë janë zhvilluar me agjendë shtetërore. Të dashur qytetarë, kjo është festa juaj. Kosova është një shembull i demokracisë në këtë rajon problematik si Ballkani, vetëm si merit e juaja. Jeni ju ata që nuk keni lejuar dhe nuk do të lejoni që në Kosovë të mbetet i padënuar abuzimi me pushtetin. Prandaj jeni ju që meritoni urimin dhe njëkohësisht falënderimin më të përzemërt për 15 vjetorin e kësaj demokracie. Por ndërkohë që Kosova ka festuar për vjetorin e saj të pavarësisë, cila është situata politike në vend, dhe si komentohet ajo nga ambasadori Kosovës në Shqipëri. Me buxhet kemi lëviz më mirë, dhe me thonë ka një hap për para, për kushtet e Kosovës, ka përmirësime në treguës të performanses institucionale, dhe këto nuk janë dëshirore që do të ja unë si një zyrtari qeverisë të Kosovës, institucionale, por janë vlerësime të organizata ndërkombëtare me reputacion dhe me emër të mirë, qoftë të sundimi ligjit, të liria medjave, tregues janë gjithkund me trend pozitiv. Dhe këto janë gjëra të matshme që mund të shihni çdo ditë,
që por ne do vazhdojmë me të njëjtin entuziazëm dhe me të njëjtin vullnet për tutje. Për shqiptarët, bashkëpunimi mes dy vendeve është me të vërtet mjaft i rëndësishëm, por çfarë mund të themi më tepër për këtë bashkëpunim dhe cilat janë pikat ku mund të përmirësohet konkretisht? Në gjitha fushat e bashkëpunimit janë shënuar hapa gjigant, të cilat i masim jo me të nesërmen, po me ndjeshmen. Dikun mbi 150 marrëveshje janë ndërqeveritare dhe disa memorandume, protokolle e tjera, me cilat rregullohen të gjitha fushat e bashkëpunimit, të cilat adresojnë çështjet aktuale në këtë bashkëpunim, në ekonomi, në dogana, në kulturë, në sporte, politikën e jashtme, gjitha, domethënë çka të bie ndërmend, të gjitha janë. Disa prej tyre nesër mund të ndryshohen dhe të sajohen treja, të bëhen marrëveshje treja që i sjell koha si kërkesë, por këto që janë sot më të vërtet institucionet qeverit tona kanë bërë punën e duhur që të mbulohet struktura, infrastruktura, në fakt, juridike të jetë mjaftueshme mbi cilën të ecë bashkëpunimi. Durmishi vërën se bashkëpunimi mes dy vendeve sigurisht mund të jetë më i mirë dhe mund të thellohet. Gjithsesi, më i mirë dhe duhet ketë më shumë ta zëm eksporte. Kjo është një diçka që duhet na preokupoj edhe neve dhe qeveritë dhe qytetarët, bizneset private, pra mundet më mirë dhe duhet jetë më mirë, por një pjesë e madhe shumë e rëndësishme e punës është bërë me krijimin e klimës të mirë për bashkëpunim. Ai vjen se situata është përmirësuar sidomos gjatë vitit të fundit. Deri para një viti nuk i kemi pas disa gjëra. Tani janë ta zëm. Betkalime kufitare, zonat e lira për banorët e popullatave në këto zona kufitare, leje qëndrimi. Po e përmeni, bile këto nuk janë më të rëndësishme. Tani janë, shkon Kosovë, mund të shkoni me një klik, shumë të thjeshtë, merë leje qëndrimi, 5 vjetë, asë një problem nuk ka. Nostrifikimet, ne ju themi, duke të ju quen legalizime, barazime, nuk e di dokumentave, diplomave, gjërave, ja ku ke, mundësit e shkollimit. Dhe më thanë, në kulturë, dy ministrit e kulturës kanë kalendar të veçantë me datat e caktuara cilat i realizojnë ose në njërë sinkron, atje dhe këtu, ose bashkarisht me cilat shënohen projekte, data transishme, të figurave të mëdha nga fusha e kulturës, po jo vetëm, si dhe aktivitete tjera, shfaqje, teatr, regjisor të Kosovës, vinë, përgatisin shfaqje këtu, dhe anasjeltas, mërëntaria botuose, dhe me thonë, unë shoh me optimizëm, me shoh një stat zhvillimi shumë të mirë. Bashkëpunimi më i madh mes dy vendeve, me më shumë liga sportive, më shumë prodhime, më shumë ndërmarje të përbashkëta mes Shqipërisë dhe Kosovës, përballë konkurrencës së jashtme, sipas Durmishit, mbetet sfidë dhe sigurisht është e mirë pritur. Ai nënvizon megjithatë faktin se për shqiptarët e Kosovës, Shqipëria është tepër e dashur dhe ata përbëjnë numrin më të madh të turistëve që vinë në vend. Për njerëz me vullnet mirë, me ide të mira për bashkëpunim, biznese në plazhist, ju dini, gjatë verës me mija kosovar kalojnë gjatë ditës në për plazhet e Shqipërisë dhe këto janë kështë realitet i ri që me cilin sigurisht në bëndë ndihemi mirë, natyrisht dhe në obligon që ta thellojmë edhe më tutje këte, ta qojmë tutje, zhvillim edhe ma shumë edhe ma ambicioze. Raportet mes Shqipërisë dhe Kosovës janë vlazërora, përsa kohë bëhet fjalë për të njëjtin komp, por ndërkohë që janë shënuar 15 vjet pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës dhe 10 vjet pas marrëveshjes historike të Brukselit, për shtetin më të ri evropian vazhdon të mbetet shqetësues raporti me Serbinë. Zgjidhja përfundimtare e mosmarrëveshjes ndërmjet Serbisë dhe Kosovës duket jetë e largët. Propozimi franko-gjerman ka qenë një zhvillim pozitiv në drejtim të arritjes së marrëveshjes, por diçka e tillë erdhi pas një serie krizash në veri të Kosovës, dhe ndërkohë ne do të vijojmë të bëjmë pyetje lidhur me perspektivën e dialogut Serbi-Kosov dhe cilët mund të jenë hapat që mund të çojnë përpara diçka të tillë. Ndërkohë që hapat konkret në këtë drejtim gjajnë të vështirë, ajo që mund të themi është se përtej kompromiseve politike,
Njoja reale e pavarësisë së Kosovës është e mirë, jo vetëm për Kosovën, por për të gjithë rajonin dhe vetë Serbinë. Dhe ky është hapi që duhet i parapri antarësimit të Kosovës në Bashkimin Evropian. Ishte Europin edhe për këtë javë. Së bashku do të shihemi të shtunën e ardhshme dhe sigurisht do të jemi edhe një javë më afër Europës. Nga Unë Lerina Goce, miru takofshim.